Gëzuar Fider Bajrami. Bravo skuadra KitchenAid. Faleminderit për atë mojti se na çmë. Hajde. Atëra. Smoothin më të mirë skuadra Djathtas. Biskotën më të mirë skuadra Majtas. Gëzuar që të dyja, gëzuar të gjithëve, ka vend për fitusa plot. Bigun veç i davar, por si lidhuni me qetësorin edhe ne mi shërbimin tuaj. Smooth për smoothin, smoothin e bën ata. Biskotat na, po na kena të qetësorin dhe biskotat të vëshin. Ta provoj smoothin. Do të jetë me vërtet në shumë smoothe, në shumë dinamikra smoothesh, ndërsa ju i keni qar komplet biskotën e keni qar me lok. Kishte vështirësi tuaja? Po vërtet. Se u duk sikur jo me këto. Kjo është më e mirë jo ju. Po bukur. Ata janë punë mia. Lider, po të komentoj. Lider, po të komentoj. Ka për Instagram të lideri. Nuk kap. Tani. Kam bu gjeba me biskota tona. Nuk shpëlqen, po është super healthy. Ka vazhduar korrupsioni, ha? Gjepa nga gjepi? Hajde, mbledhim qik to. Na, krej, disha. Hajde, aqët. Banan, jo, ke bërë super. Me të vërtet ke bërë super. Por nuk bëjnë me të gjitha bashkë. Një thëmën, oke, bravo, ja. Na. Edhe mjaltë, për ta më bërësua. Më vdes të bëjë smoothie në shpi. Pak të më për një gjëmi e petë. Lider ju kap në shakras. Me një biskot të ekipit në gjep, të ekipit të kone t'i spejorin. Po të bëjmë një këshu tani, t'i qëmë dhe këto t'lutam, t'i mbarojmë dhe këto. E fosim e më duku s'ka ngell pa ufutur. Po, ka ngell dhe këto dy pajisje pa ufutur. Po, atë mbajt atë, apo duhet t'asje dhe mërë. Kemi andej. Kjo është bosh, këto e njësim andej. Këto e njësim andej, se kemi për... Po e njësim andej këtan. Larja e kësaj të lutë. Lajën i thapë, ma lajën i të matë të lutë. Pajisje në qërë që të mbanë këtë. Po sa fletër si të pushon goja. Po ka ngrën gjithë ditë. Ja, ha. Si një brumë. Bravo. Më fa, Lidonia po ja. Ja, me. Vetëm ti pushon. Jo, dhe pëti duar. Jo, pëti duar. Me gjitha ato mua më pëlqyen biskotët e juaja. A të pëlqyen, a? A? Më shumë, po. Do pëshin mirë. Mirat, mirat, dollën. Pësën bërë të mirë të shumë smoothin. Të bënë që të dashë dhe një tjetër, e juaja. Po. Ne kemi më të shëndetshme. Një biskot një afton. Po, si e ka bërë.